Propozimi është caktuam ekspertët, caktuam relatorët, pas një javë këtu të mbyllim të procedurë, e ta miratojmë që një orë më parë, koha nuk pret. Kjo kërkesë e Partisë Demokratike nuk u mor parasysh nga antarët e Partisë Socialiste në Këshillin e Legjislacionit, duke miratuar një kalendar që shtrihet deri në fund të nëntorit për të diskutuar propozimin kushtetues për veting në politikë. Me propozimin e opozitës që të bëhet një kalendar një javë për miratuar ndryshimet kushtetuese. Shqipo flas. Kush është kundër? Nuk fiton. Kush është dakord me programin e paraqitur nga kryetari i kuvendit? Kalendari i miratuar nga socialistët për hedhjen në diskutim të propozimit për veting në politikë parashikon treza konsultative me grupet e interesit dhe ekspertët konstitucionalist. Ky moment nga demokratët u lexua si demaskimi i përpjekjeve për të futur nismën në kalenda greke. Kemi kurajo morale për ta bërë secili individualisht, për ta pranuar? A kemi një kurajo politike për ta pranuar apo jo vetingun tonë, si për qyqtarët, për prokurorët, për policët, edhe gardistët. Kjo është çështja. Debata solli edhe hedhja në komision nga deputeti socialist Ulsi Manja, i propozimit të kryeministrit Edi Rama që për nismën e demokratëve, ti merret mendim Komisionit të Venecias. Është shumë e rëndësishme edhe marrja një opinioni miqësor nga Komisioni i Venecias. Kjo edhe si një tradit tashmë e konsoliduar e kuvendit Shqipëris. E nëzorë fytyrën, apo, që të projekt kalendari fillon sot dhe e ke quar deri për Krishtlindje, matan Krishtlindjes, thjesht dhe vetëm do të ashtysh në kalendat greke. Me zore gjeti, zotria, kohë për të thënë ekspert kërkojmë nga Komisioni Venecias. Ishte deputeti demokrat Oert Bylykbashi që parashtroi para Këshillit të Legjislacionit synimin e vetingut në politikë. Qëllimi i dekriminalizimit është mbrojtja e institucioneve publike, qëllimi i vetingut të lidhjeve kriminale është e njëjta gjë. Mbrojtja e institucioneve demokratike nga influenca dhe penetrimi kriminal. Demokratët argumentojnë se politikanët nuk duhet të kenë asnjë mbrojtje apo privilegj krahasuar me gjyqtarët apo policët.